Brenda vitit 2022, qeveria Ramatre parashikon që ekonomia shqiptare të shërohet plotësisht nga krizat e shkaktuara nga tërmeti dhe pandemia. Arritja një objektivi të tillë ka ndarë ekspertët në qëndrime. Zef Preci është skeptik që rimëkëmbja të mund të ndodhë kaq afër, përsa kohë që fokusi është te shpenzimet e investimet publike dhe jo te mbledhja e të ardhurave. Se takoni rimëkëmbjes ekonomisë pas tërmetit të 26 nëntorit 2019, krizës pandemisë dhe problemeve që shfaqë ekonomia botërore të reflektojnë në ekonominë tonë, mendoj se do të kërkojë më shumë kohë dhe shoh me shqetësim faktin që programi i qeverisë fokusohet kryesisht në aspektin e shpenzimeve, madje edhe disa lloje investimesh publike. Klodian Muço në anën tjetër mendon se performanca ekonomike gjatë 2021-shit ka qenë mjaft e mirë dhe mundësi që kriza të lihet pas vitin e ardhshëm janë realiste. Megjithatë, shton ekspertit, duhet parë ecuria e pandemisë. Shqipëria edhe në 2021-shin do po performon shumë pozitivisht, ndoshta shumë më mirë se sa pritshmërisë, të pak dënë për të dhënat për 2-3 mujorët e parë që kemi të dhënat. Presupozohet që edhe 3 mujori i tretë performon pozitivisht, pasi kishim një rritje të fluksit të turizmit duke kapur nivelin e 2019-s. Për sa i përket krizës në vetvete, duhet parë se çfarë do ndodhi me pandeminë. Në qoftë se pandemia do bëhet më agresive, le të themi virusi do bëhet më agresive dhe duhet që të mbyllet prapë ekonomia, atëherë me shumë gjasa është mund të kemi një krizë të radhës. Si Preci ashtu edhe Muço bien dakord në një pikë, ulja e borxhit publik është një premtim ambicioz. Disa investime gigante, si që janë 4 portet turistike, 2 aeroportet, portet të reja e tjerë, hanë shumë diskutim, veçanërisht sa takon problematikës borxhit publik. Shumë ambicioz dhe përsa i përket programin qeverisës, është pjesa e borxhit publik që qeveria deklaron që brenda 4 vjetësh do e kalojë në nivelin 60%, duke marrë në konsiderat që aktualisht e kemi në nivelin e 80%. Që ekonomia të rikuperohet nga kriza, theksojnë ekspertët, qeveria duhet të jetë më e përqendruar në sektorin e bujqësisë, rritjen e pagave jo thjesht si premtim elektoral, si dhe të përmirësimi i klimës së biznesit.